Kosovari në zirë me meta i po vazhën të mbaat në paraburgim në Serbi. A ju arrestua të premtën e 3 janari të e këpo për në neshë për një vizit mjekësore bashkë me nënën e nëneti. Për të këtë ka reaguar edhe aktivisja për të drejta të e njeriut në Serbi, Natasha Kande që cila ka kërkuar nga Prokuroria për krimet e luftës në Serbi, se nëse ka prova, ti dorzoja tonë në Prokurorinë e Kosovës. Nëse ka prova që në Zir Mehmeta i të ketë bërë krime, Prokuroria për krimet e luftës në Serbi duhet i dorëzoj ato tek Prokuroria e Kosovës. A është shteta si Kosovës dhe atje duhet vërtetuar, nëse a i është fajtor apo i dyshuar, i pafajshëm, ka shkruar kandic në Twitter. Kujtojmë se për mes në njoftimi për dënimin e vendimit, Ministria Punve të Jash me Kosovës ka njoftuar se gjukata në Serbi ka vendosur për para burgim prej 30 ditësh në zirë me metaj vendimi për paraburgimin prej 30 detësh të imemeta i që nga gjukata në Serbi akuzohet për krime lufte kundër civilve, ministri në detyr i punve të jashme, Begjet Pacoli, e ka quajtur marëzit. Zëvendës Krye Ministri, par një është Ministri i Punve të Jashmi i Republikës Kosovës, Begjet Pacoli donon vendimin e gjukatës e Beogratit për paraburgimin prej 30 detës të në zirë me metaj. Ministri Pacoli tha se kjo marzi duhet të marrë fund thuet në njoftimin e MPS. Kjo ministri ka thënë se janë në kontakt në Bruxelin dhe se kanë alarmuar bashkimin evropian për arestimin e me metaj si dhe praktikën e vazhdoshme nga Serbia të ndalimit të shtetasve Kosovarë.